Ministrja e Ekonomisë dhe Inovacionit Delina Ibrahimaj ka dalë në një konferencë për mediat ku ka njoftuar disa nga vendimet e marra në mbledhjen e kësaj të premtej të qeverisë. Gjatë konferencës, ministri deklaroi se do të ketë përjashtime të taksave për personat e verbër. Nga ana tjetër, po brenda këtij projekt ligji ne kemi bërë një rregullim ligjor i cili parashikon që për të gjithë ato persona të cilët janë të verbër, neve do të vijojmë të kemi një përjashtim tatimor dhe do të vijojnë të përfitojnë nga lehtësirat fiskale që legjislacioni në fuqi ka. Ibrahimaj gjithashtu deklaroi se lufta në lindjen e mesme ka ndikuar në rritjen e çmimeve në vendin tonë, ku përpos çmimeve të karburanteve janë prekur dhe produkte të tjera si fruta perimet. Ndërsa shtoi se po monitorojnë 18 produkte të shportës. Ditët e fundit, që nga mesi muajit mars, ne kemi parë një rritje të çmimeve të frutave dhe të perimeve, të cilat kanë ndikuar në shportën e përgjithshme të çmimeve. Vërteta është që në fakt inflacioni në muajin mars shënoi 2.6% me rritje të lehtë, megjithatë kjo kategori, sidomos e perimeve, ka pasur një rritje. Ne që prej fillimit të krizës kemi monitoruar me bazë ditore çmimet në njësi tregtare, qoftë të fruta perimeve, të cilët kanë reflektuar rritje, por edhe të gjithë produkteve të shportës, janë 80 produkte të shportës të cilët monitorohen me bazë ditore në pika shitje në Tiranë, po edhe në qarqe të tjera, dhe në fakt reflektimi rritja ka ndodhur vetëm në këtë kategorinë e perimeve, ndërsa të gjithë kategoritë e tjera të ushqimeve nuk kanë pasur një rritje gjatë kësaj periudhe si reflektimi të çmimeve. Ministrja bëri me dije se qeveria nuk do të ndërhyjë te taksat e qarkullimit, pasi në rast se çmimi i naftës kalon 220 lekë, do të ketë ulje të akcizës në masën 20%. Ajo që ne kemi vendosur me qëllim kontrollimin e çmimit të karburantit është një reduktim i akcizës me 20%, sa herë që çmimi i karburantit shkon më shumë se 220 lekë. Sipas ministrës, qeveria do të sigurohet se lufta nuk do të ndikojë në çmimet e produkteve të përditshme për qytetarët.